إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Vëllezër të nderuar, vazhdojmë me temën tonë të Kaderit. Sot do flasim me lejen e Allahut subhanahu wa taala për çështjen e udhëzimit dhe të humbjes. Dhe kjo është nga çështjet thelbësore në çështjen e Kaderit. Dhe shumica e pyetjeve që bëjnë njerëzit në çështjen e Kaderit është përse Allahu subhanahu wa taala ka humbur këtë dhe pse ka udhëzuar atë. Për këtë arsye, domethënë kjo është një prej temave kryesore dhe thelbësore për të kuptuar çështjen e Kaderit, për të kuptuar fuqinë e Allahut subhanahu wa taala të plot, drejtsinë e tij të madhe, urtësinë e tij të lartë dhe Kaderin në përgjithësi. Prandaj dhe të gjithë profetët që ka dërguar Allahu subhanahu wa taala, nga i pari deri tek i fundit, edhe të gjithë librat qiellor që ka zbritur Allahu i Madhëruar me këta profet, na kanë treguar në mënyrë unanime që ai i cili udhëzon krijesat dhe i humb ata nga rruga e drejtë është vetëm Allahu subhanahu wa taala. Ai i cili udhëzon ata në rrugën e drejtë është vetëm Allahu i Madhëruar për të vërtetuar tek ata madhështinë e tij, plot fuqinë e tij dhe urtësinë dhe mëshirën e tij subhanahu wa taala. Ndërsa grupet e humbura, të cilët nuk e besojnë Allahun subhanahu wa taala siç duhet, në këtë temë do t'i gjesh ata kanë devijuar nga e drejta majtas ose djathtas. Ne ke për tyre që pretendojnë që Allahu nuk është i plot fuqishëm, ne edhe nuk i udhëzon ai krijesat ose i humb, por ata humbin edhe udhëzojnë vetë të tyre. Edhe ka disa të tjerë, të cilët thonë që Allahu është i plot fuqishëm për çdo gjë dhe çdo gjë që bën tek ata ai është me fuqinë e tij, por nuk e pastrojnë madhështinë e Allahut Madhëruar nga padrejtia. Përkundrazi i mbeshin Allahu subhanahu wa taala me padrejtinë. Gjë që Allahu subhanahu wa taala është i pastër për padrejtisë, edhe çdo veprim që kryen ai është drejtësi ose mirësi për krijesat, sikurse dhe ai është plot fuqishëm për çdo gjë që vepron te krijesat e tij, edhe depërton dëshirën e tij dhe fuqinë e tij tek ata. Për këtë arsye, për të shpjeguar këtë çështje duhet të tregojmë fillimisht që udhëzimi që është treguar në Kur'an dhe në Sunet ndahet në 4 lloje. Edhe do flasim në mënyrë të detajuar për çdo njëri prej këtyre llojeve, por tash do t'i tregojmë në mënyrë të përgjithshme si fillim. Lloji i parë i udhëzimit është udhëzimi i përgjithshëm që i ka dhënë Allahu subhanahu wa taala të gjitha krijesave në ato që janë në gjërat e dobishme në këtë jetë. Prandaj Allahu subhanahu wa taala ka udhëzuar krijesat dhe u ka dhënë në natyrën e tyre që të njohin çfarë është dobishme dhe çfarë është dëmshme për ta në këtë jetë. Dhe nuk ka nevojë që njeriu të mësojë të gjërat të gjitha, që kjo është e dëmshme, kjo është dobishme, por ai njeh në natyrën e tij që kjo është e dëmshme, kjo është e dobishme. Prandaj edhe fëmia që kur lind, ai e di që duhet të thithë gjë që të jetojë dhe të ushqehet. Dhe nuk e mëson kush atë që ta thithë gjën e nënës. Ky është lloji i parë i udhëzimit. Lloji i dytë i udhëzimit është udhëzimi, ky është më i ngushtë, domethënë ky lloj i dytë është udhëzimi me kuptimin njohja edhe tregimi i rrugës së vërtetë që i bëhet njeriu në këtë jetë. Dhe kjo lloj njohje ka të bëjë me njohjen që u bën besimtarët dhe profetët njerzve, duke u treguar atyre rrugën e vërtetë, të cilën e ka
vendosur Allahu subhanahu wa taala për besimtarët. Ky lloj tregimi quhet udhëzim dhe është treguar në të lloj forme në Kur'an dhe në Sunet. Lloji i tretë i udhëzimit është ai lloj udhëzimi i cili i takon dhe është në dorë vetëm të dorë të Allahu subhanahu wa taala dhe është me kuptim më të ngushtë se ky i dyti, që do të thotë suksesi që i jep Allahu subhanahu wa taala njeriu për të qenë i udhëzuar. Ndërkohë që lloji i dytë ishte sqarimi i rrugës së vërtetë, dhe ky sqarim është për të gjithë njerëzit, domethënë që i përket të gjithë njerëzve dhe të gjithë njerëzve mund të sqarohet rruga e vërtetë. Ky lloj i tretë nuk u takon të gjithëve, por u takon vetëm atyre që u ka dhënë Allahu sukses për të qenë besimtar dhe u ka treguar rrugën e vërtetë dhe i ka udhëzuar dhe u ka mundsuar atyre që ta ndiqin atë rrugë. Ndërsa lloji i katërt i udhëzimit është udhëzimi që u bën Allahu subhanahu wa taala besimtarëve në xhenet, duke u udhëzuar ata në rrugën e tyre në xhenet, gjithashtu edhe mosbesimtarëve duke u udhëzuar ata për rrugën e tyre që kanë për në xhehenem. E do të tregojmë argumente për çdo njërin prej tyre llojeve që po përmendim. Edhe njohja e këtyre llojeve shumë e rëndësishme, sepse këtu kanë humbur grupe të humbura. Në këtë pikë nuk kanë bërë dot dallim ndërmjet këtyre llojeve, prandaj dhe i kanë quajtur të gjitha llojet e udhëzimit që ka përmendur Allahu në Kur'an si udhëzim sqarimi, domthonë për sqarimin të vërtetë, ose me kuptime të tjera që do të vinë më mbrapa, duke ja mohuar kështu për fuqinë e Allahut subhanahu wa taala, që në të vërtetë domthonë që kuptimi është që Allahu subhanahu wa taala ka fuqi të udhëzojë dhe të humbi krijesat, dhe krijesat janë ata të cilët humbin dhe udhëzohen, që humbin ose udhëzohen. Atëherë lloji i parë tham, është lloji i përgjithshëm, thot Allahu subhanahu wa taala: "Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada." Ka treguar Allahu subhanahu wa taala këtu katër gjëra, të cilat ai ka bërë te krijesat e tij. Thot: "Lavdëroje dhe pastroje Zotin në emrin e Zotit tënd." Drejtohet që është më i larti, drejtohet Allahu besimtarëve. Dhe u thot: "Lavdëroje dhe pastroje Zotin emrin e Zotit tënd për çdo tmete, i cili është më i larti, i cili ka krijuar dhe e ka rregulluar." Fjala khalaqa, krijim. Sawwa, do të thonë ka rregulluar, ka sistemuar, ka vendosur në vendin e vet, në sasinë e duhur, në masën e duhur, çdo gjë në krijim. Walladhi qaddara fahada, do të ka përcaktuar dhe ka udhëzuar çdo gjë. Do të ka përcaktuar se çfarë i takon çdo gjëje dhe ka udhëzuar atë krijesë, çdo krijesë, për atë që është e dobishme për të dhe sikurse e ka inspiruar se çfarë është e dëmshme që të largohet prej saj çdo krijesë. Ky lloj udhëzimi që tregon Allahu në këtë ajë që thotë walladhi qaddara fahada, ky është udhëzimi i përgjithshëm që i ka dhënë Allahu të gjithë krijesave. Edhe të gjithë krijesat janë të barabartë në këtë lloj udhëzimi dhe ky është thash udhëzimi që ka çdo kush në vetveten e tij, me anë të së cilit i njeh gjërat e dobishme që i përkasin kësaj jete, që ti kryej ato dhe njeh gjërat e dëmshme dhe largohet prej tyre. Dietarët e tefsirit, ku kanë folur domthonë për këtë ajet, kanë treguar domthonë disa shembuj. Domthonë kanë shpjeguar në formë shembujsh, disa prej tyre kanë thënë për shkak se ka udhëzuar njeriu duke thotë për shkak se ka treguar fëmijës të vogël që duhet të thithë gjirin e nënës që të fitojë rrezikun e tij. Pa ja mësuar kush fëmijës. Kanë treguar edhe shembuj për të lloj gjëje, shembuj domthonë konkret në disa raste. Gjithashtu për shembull tjetër është shembulli se si kafshët, jo të njerëzit që kanë logjik, por dhe kafshët e njohin për shkak çështën e ndërzimit ose marrëdhënieve që bëjnë kafshët me njëra tjetrën, pa e treguar kush. Është inspirim për Allahu subhanahu wa taala për të jetuar lloji i kësaj gjallëse në tokë. Edhe këto shembuj kanë përmendur dietar për treguar që ky është një lloj udhëzimi për Allahu subhanahu wa taala dhe lloji i udhëzimit thash është më i përgjithshëm, përfshin çdo lloj gjë të dobishme në këtë jetë dhe çdo lloj gjë të dëmshme që duhet të ruhet njeriu prej saj. Të gjitha këto hyn te ky udhëzim i përgjithshëm që ka përmendur Allahu subhanahu wa taala në këtë jetë. Gjithashtu kemi një tjetër që thotë Allahu subhanahu wa taala: "Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada." Tregon për Allahun subhanahu wa taala Musa alayhis salam, thotë Zoti jonë është ai i cili i ka dhënë çdo gjë krijimin e vet, domethënë krijimi që i përshtatet, i ka dhënë njeriu krijimin e përshtatshëm të tij, kafshëve krijimin e përshtatshëm të tyre, bimëve krijimin e përshtatshëm të tyre, maleve çdo gjë me radhë dhe ka udhëzuar, domethënë ka udhëzuar gjithë ato gjallësa
në ato gjëra të cilat janë të dobishme për to, domthonë vetë për këtë udhëzimin e përgjithshëm, për cilin po flasim ne. Për këtë arsye domthonë e ka lidhur këtë udhëzim me të gjithë krijesat. Dhe nuk bëhet fjalë për udhëzimin domthonë që të hysh në xhami ose të falësh, sepse normalisht ka lidhur me gjithë krijesat. Edhe ai udhëzim domthonë bëhet fjalë për njerëzit, edhe në veçantë për besimtarët. Ndërsa këtu flitet për të gjitha krijesat për përjashtim, prandaj edhe kanë thënë dietarët qëllimi është për këtë lloj udhëzimi që po u them, domethënë për udhëzimin inspirim që quhet ndryshe, që ka hedhur Allahu në zemrën e njeriu që ta njohë, domethënë të njohë këto çështje në mënyrë të detajuar çfarë janë të dobishme dhe çfarë të dëmshme. Bile Ibn al-Qayyim al-Juzeyy në librin e Shifaul Alil ka folur gjatë për të lloj udhëzime dhe ka treguar shumë shembuj nga jeta e disa insekteve dhe kafshëve. Ka treguar për shembull ndër të tjera disa çështje të çuditshme për bletën. Dhe ka folur shumë gjatë. Ata që janë specialistë për bletën fatikisht nuk e njohin shumë për këtyre gjërave. Dhe domethënë për çudive të bletës është domethënë që bleta po të shikosh sistemin se si sistemon jetën bleta, ke bërë të çuditë do të duket domethënë që është me të vërtetë një specie e zgjuar. Dhe po të shikosh duke filluar domethënë që nga pastërtia. Bletët nuk pranojnë brenda në kosherën e tyre blet pa pastra. Prandaj vendosin dy roje të dera. Edhe çdo lloj blete që hyn, që është e njëjtës koshere, e kontrollojnë mirë, nëse ka marrë pa pastërti nga jashtë, e lën për jashtë. Derisa të pastrohet. Dhe nëse nuk pastrohet, e vrasin fare. Që mos lejon të futet pistriku brenda në koshere. Gjithashtu nëse vjen në një bletë huaj dhe ato e njohin shumë mirë se kush është e kosherës tyre dhe kush nuk është e kosherës tyre, ato e përzen dhe nëse dëshon të futet me forcë e vrasin gjithashtu. Bile arrin çështja e bletës deri aty domethënë që kur mbretëresha blet, nëna mbretëresh blet, e cila është nëna e bletëve në të koshere, kur ajo bëhet e padrejtë dhe bën padrejtësi bletëve, ato ngrihen kundër saj dhe e vrasin. Edhe po të shikosh për shkakun në mënyrën se si sistemon domethënë ato hojet, dhe se si bën ato domethënë në vrimë të vogla me gjashkëndçe, që duke përdorur aparaturat, duhen sot për shkak aparaturat më sofistikuara për të dhënë domethënë një lloj saktësie të tillë. E mënyrën se si e ruan mjaltin duke dyllosur e me radh, edhe po sikur të hyj për shkak, çfarë do bëj, çfarë mund të bëj bleta po sikur të hyj 1000 aty. Do 1000 i madh po të hyj te koshere vet. Nuk kanë çfarë të bëjnë. Sepse shumë i madh nuk e heqin dot, por çfarë bëjnë? E marrin dhe dyllosin të gjithë. E marrin të lloj dylle i bllokohet fare dhe nuk prishet. As sikur të rrin 100 vjet aty brenda nuk prishet as nuk e prish kosherën. Është shumë gjëra të tjera që kanë treguar domthon për bletën, gjëra të çuditshme që po dëgjosh me të vërtetë ke për kuptuar domthon që ky është udhëzimi i Allahut subhanuhu teala, është pa mundur për një krijesë që të njohë këto gjëra në veçantë. Bile njeriu çuditet prej saj, prej bletës. Gjithashtu ka përmendur në Qaim gjithashtu dhe milingonën, po shikosh milingonën e çuditshme gjithashtu. Ton jeta e saj, mënyra se tregon një ngjarje për shembull në Qaim, të çuditshme për milingonën. Thotë tregonte ai vetë për shembull për një personi që kishte treguar aty, thotë pash një herë thotë një gjysmë karkaleci në një vend. Edhe erdhi një milingon aty për ta marrë dhe filloi ta tërhiqte thotë dhe nuk e tërhiqte dot sepse ishte shumë e madhe. E thotë ndërkohë vajti dhe thilli sa shoqjet veta milingona. Atëherë thotë kur erdhëm para se të vinin ato e ngrita lart ato dhe e fshefa atë gjysmë karkalecin. Erdhën dhe kërkuan rrethqar, kërkoi rrethqar dhe ato shoqjet e veta nuk e gjetën, ikën. Atëherë unë thotë vendosa prapë aty, erdhi kjo milingona përsëri, e pa aty bëta të rritë dot i thoi thirrë përsëri. Këtë tregojmë në Qaim në librin Shifal Alil këtë ngjarje. E thirrë përsëri në momentin që ato do afroheshin, thotë që nga larg thotë unë tërhoqja që mos e shikonin, kupton? Edhe e fsheha. Erdhën prapë nuk gjetën gjë. U larguan prapë herë të tretë, herën e tretë thotë kur erdhën dhe pan që nuk ishte gjë, e rrethuan atë milingonën dhe e vranë. Domethënë edhe milingonët e konsiderojnë gënjeshtrën gjë të domethënë të keqe. Domethënë kush ja dha këtë lloj inspirimi përveç Allahut subhanahu wa taala. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Do Zoti jon i cili i dha çdo gjë krijimin e vet dhe më pas i udhëzoi.
Ka treguar Ibn Qayyim gjithashtu një ngjarje të tjera, për shembull tregon për ujkun. Ujku ka një veti domthonë të çuditshme, që kur fle gjumë, nuk fle me dy sy, por fle me njërin sy. Me njërin sy bën roje. Ujku. Ne dhe arabët kanë shkruar edhe vjersha për të lloj gjë, thotë domthonë shembull i tjerë dhe kanë përmendur që tregojnë për një person që është shumë i shkathur, shumë i zgjuar, thotë se shembulli i ujkut thotë që me një sy fle dhe me një sy bën roje. Edhe kur thotë ky syri që bën roje thotë fillon dhe për gjumët, atë hapet ky tjetri dhe fle ky. Dhe është domethënë me vërtetë e çuditshme, dhe kjo është domethënë krijimi i Allahut. E këtu shikohet me të vërtetë domethënë madhështia e Allahut subhanuhu wa taala se si ka udhëzuar të gjithë krijesat të gjëra dobishme të tyre. Edhe shembujt për këtë janë të shumtë. Unë i hoq gjithë këto gjëra sepse do një mësim vetëm për treguar vetëm për këtë lloj gjëje në të vërtetë. Kupton? Dhe ishte domethënë goxha e madhe që ka treguar Ibn Qayyim Xhauzie, rasti ka treguar ai vet. Të tilla. E të gjitha këto tregojnë domethënë këtë që quhet domethënë udhëzimi i përgjithshëm që i ka dhënë Allahu çdo krijese në atë që është dobishme në jetën e tyre. Ndërsa lloji i dytë i udhëzimit gjithashtu është udhëzimi që u ka dhënë Allahu subhanahu wa taala krijesave, udhëzimi i sqarimit. Ka sqaruar Allahu subhanahu wa taala të gjithë krijesave rrugën e vërtetë, duke dërguar profetët, duke zbritur librat që t'u sqarojë atyre rrugën e vërtetë. Dhe ky që t'u udhëzim gjithashtu. Prandaj Allahu subhanahu wa taala thot për popullin e Thamudit, wa amma Thamud fahadaynahum fastahabbu al-'ama 'ala al-huda. Thot ndërsa Thamudi, thot ne u udhëzuam atë popull, e udhëzuam thot, edhe ata e pëlqyen verbërin duke e lënë dhe e lanë thot atë udhëzimin. Thot udhëzuam në këtë jetë kuptimi është domethënë që u treguam atyre udhëzimin, rrugën e udhëzimit. Se po qëse do të kishte udhëzuar Allahu me kuptimin domethënë që do kishte dhënë suksesin në rrugën e vërtetë, është e pamundur që të humbi ai të cilin e udhëzon Allahu subhanahu wa taala. Prandaj thot fa men yahdillahu fala mudilla la. Është ajo domethënë hutbe, fillimi i hutbes së cilën e ka mësuar profeti sallallahu alajhi wasallam sahabëve, që ta thoshin në çdo lloj mexhlisi, do të përmendem më mbrapa, tregon Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, tregon domthonjë që na ka mësuar profeti sallallahu alajhi wasallam ndër të tjera, thotë që kur fillojmë një mexhlis themi inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, faman yathut ndër të tjera pas thotë wa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Edhe ata të cilën e udhëzon Allahu nuk ka kush ta humbi, edhe atë që humb Allahu nuk ka kush ta udhëzojë, kështu që përgjithëse udhëzon Allahu subhanahu wa taala, nuk mund të di humbur ky person. Kështu që për ne kanë thënë dietarë qëllimi i këtij ajeti është udhëzimi i sqarimit që u ka sqaruar Allahu subhanahu wa taala këtyre të vërtetën, edhe ata zgjodhen humbjen duke e lënë të vërtetën mbas shpine. Dhe ky lloj udhëzimi është ai udhëzimi gjithashtu që ka përmendur Allahu në një ajet tjetër që thotë: "O ma kana Allahu liyudhilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun." Thotë Allahu subhanahu wa taala nuk ka për ta humbur një popull mbasi u ka sqaruar atyre të vërtetën derisa t'u sqarojë atë të plot se çfarë kanë ata për detyrë për të bërë që të ruhen nga zjarri i xhenemit. Thotë ba'da idh hadahum, pasi u ka sqaruar atyre, domethënë nuk mund t'i humbi Allahu njeriu në momentin që fillon sqarimi ose para sqarimit të vërtetës. Por ka për ta humbur mbasi sqarohet e vërteta, atëherë kur ky zgjedh humbjen, e humbet Allahu subhanahu wa taala rrugën e drejtë. Edhe kjo lloj gjë vjen sepse Allahu i madhëruar ka vendosur një ligj te krijesat që kur Allahu jep një krijesë një mirësi, atëherë kjo krijesë nëse nuk e falenderon këtë mirësi që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala, Allahu ja heq të mirësi kësaj krijese. Prandaj Allahu i madhëruar kur u dha njerëzve udhëzimin, u asiroi, atë kjo është një mirësi e madhe për Allahun që Allahu u asiroi njerëzve të vërtetën. Edhe ata të cilët e vlerësojnë dhe e besojnë dhe e zbatojnë atë, ata e kanë falendëruar dhe prandaj Allahu u ashton dhe u jep më shumë. Ndërsa ata të cilët nuk e vlerësojnë, nuk e pëlqejnë udhëzimin, dhe as të vërtetën, kthejnë shpinën të vërtetës,
Allahu nuk e jep atë, sepse është mirësi shumë e madhe dhe nuk e meriton çdo kush. Edhe normalisht ai i cili nuk e kërkon Allahu subhanahu wa taala nuk e jep. Nga që dhënia e mirësisë atij personi i cili nuk e kërkon atë lloj mirësie, nuk e kërkon atë, është në mbledhsim për atë mirësi. Përfituroje pak se të kesh ti domthon diçka shumë e vlerë. Çdo gjë që mund ta përfituosh me vlerë në jetën tënde që për jetën tënde e përbën një vlerë të madhe. Qofshin ato para, qofshin shtëpi ose diçka tjetër, ti thosh një personi, kam një shtëpi, thot, kam një shtëpi 3 kaçe. Ta kam dhuruar ty. Ikse se nuk kam nevojë për shtëpinë tate. Normalisht domthon ti do ndihesh shumë i ngushtuar në atë moment kur ti do ndjep gjithë të kaq të madhe, që të jepi dikujt tjetër domthon ta kërkon do të falenderonte, do të puthë dorë, kam më radh. Ky do të thotë se nuk kam nevojë për shtëpinë tënde, si do ndihesh? Kjo është ndërmjet krijesës dhe krijesës. Edhe kjo është për një mirësi kaq të vogël që është mirësi që mbaron. Po Allah subhanahu wa taala është krijuesi i krijesave. Ai u ka dhënë gjitha mirësitë njerëzve, edhe në fund fare dëshiron të plotësojë mirësinë e tyre. Edhe ata nuk e dëshirojnë mirësinë e tij. Ai u sqaron të vërtetën, duke dërguar profetët, duke u zbritur librat dhe ata nuk e dëshirojnë të vërtetë. Allahu subhanahu wa taala i largon ata nga kjo e vërtetë si ndëshkim për mospranimin e të vërtetës herën e parë. Këtë do të sqarojmë tani inshallah gjithashtu në vazhdimin e mësimit. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala në një tjetër, "Kayfa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim." Thotë si ti udhëzoi Allahu një popull të cilët mohuan mbas besimit të tyre. Wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat. Si mund të udhëzoj Allahu këto popull të cilët mohuan pas besimit të tyre, dhe dëshmuan se profeti është i vërtetë dhe u erdhën atyre argumentet, wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allahu nuk e udhëzon popullin mizor për treguar që mirësinë e Allahut subhanahu wa taala, ai që nuk e vlerëson, ai në të vërtetë e ka fshirë këtë lloj mirësie dhe e ka bërë të domosdoshme për veten e vet largimin e asaj mirësie prej tij. Edhe mirësia më e madhe e njeriu është udhëzimi dhe besimi. Prandaj nëse njeriu nuk e falenderon duke bërë gjunafe, duke ngopur veten e vet me gjunafe, ka shumë mundësi që Allahu t'ia marrë këtë mirësi dhe ta largojë nga besimi, sikurse ka larguar shumë të tjerë. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an, "Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim." Thot Allahu fton për tek vendbanimi i paqes. Dhe kjo lloj ftese ky është ky udhëzimi për cilin po flasim. Udhëzimi i sqarimit të vërtetës, i cili është i përgjithshëm për të gjithë njerëzit. Domethënë ky udhëzim domethënë është më i veçantë se udhëzimi i parë. Domethënë udhëzimi i parë ka bënë me gjithë gjallësat, udhëzimi i dytë ka bënë vetëm me njerëzit me xhindet, domethënë me ata krijesat të cilët kanë detyrime dhe i ka krijuar Allahu subhanahu wa taala për t'i urdhëruar dhe për t'i ndaluar nga disa gjëra. Dhe Allahu subhanahu wa taala domethënë ka bërë këtë lloj udhëzimi si argument për njerëzit që mos ketë një justifikim përpara Allahut subhanahu wa taala, mos ketë një justifikim përpara Allahut të madhëruar ditën e gjykimit. Prandaj thot Allahu i madhëruar, "O ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Thot nuk i ndeshkojmë njerëzit, nuk i ndeshkojmë krijesat derisa të dërgojmë atyre profet, domethënë që të sqarojnë rrugën e vërtetë. Gjithashtu ka thënë rusula mubashirin wa mundhirin, li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Do thotë ne kemi dërguar profet paralajmërues edhe përgëzues që mos ketë asnjë për njerëzve argument mbas ardhjes së profetëve përpara Allahut ditën e gjykimit. Nëse thuhet si ka mundësi që Allahu subhanahu wa taala këtu thotë domthonjë që Allahu ka treguar rrugën e vërtetë dhe pastaj ai i ndalon ata nga udhëzimi. Realiteti i kësaj gjëje është që Allahu subhanahu wa taala nuk i ndaloi ata sepse ata i meritojnë udhëzimin dhe u hoqi këtë udhëzim Allahu subhanahu wa taala. Përkundërzi, shaktar të kësaj gjëje ishin ata vetë për vetët e tyre, sepse Allahu i madhëruar u dha atyre, pasi harroi udhëzimin, u tregoi rrugën e vërtetë, edhe përfundimi i tyre ishte që ata këtë rrugë të vërtetë nuk e pranuan, por u larguan. Dhe për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala u avulosë atyre zemrat dhe nuk i ndihmoi ata që të udhëzojnë në rrugën e drejtë dhe të bëhen besimtar. Edhe këtu domethënë kalojmë tek pika e tretë e udhëzimit, i cili është udhëzimi që
që quhet ndryshe udhëzimi I suksesit. Dhe ky domethënë është ai udhëzimi I cili kush e ka atë është I fituar dhe kush nuk e ka atë është I humbur. Ky udhëzim do thotë që Allahu subhanahu wa taala I jep sukses njeriu për ta kuptuar të vërtetën, për ta zbatuar atë edhe për të qenë prej grupit të besimtarëve, të cilët në fund Allahu subhanahu wa taala I fut në xhenet. Edhe ky lloj udhëzimi përmend dy gjëra. Gjëja e parë është veprimi I Allahut, domethënë I cili e udhëzon njeriu, dhe veprimi I dytë është veprimi I njeriu, që do thotë ai do thotë që udhëzohet njeriu. Thotë Allahu subhanahu wa taala men yahdillahu fa huwal muhtad, thotë ata të cilën e udhëzon Allahu subhanahu wa taala ai është I udhëzuar. Dhe nuk ka mundësi që njeriu të jetë I udhëzuar vetëm se kur udhëzon Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu thotë Allahu I mëdhëruar in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudhill. Thotë nëse ti I kujdesshëm për të udhëzuar ata, Allahu nuk I udhëzon ata që I humb. Domethënë ata që meritojnë humbjen, Allahu subhanahu wa taala nuk I udhëzon. Kjo tregon që udhëzimi dhe humbja, domethënë në kuptimin e suksesi që jep Allahu njeriu për të qenë besimtar, është vetëm në dorë të Allahu subhanahu wa taala dhe nuk është në dorën e krijesave. Gjithashtu thotë në një tjetër, men yasha illahu yudhilhu man yasha ja'alhu ala siratin mustaqim. Thotë ato që dëshiron Allahu e humb dhe ato që dëshiron e vendos në rrugën e drejtë. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala I ka udhëzuar, I ka urdhëruar besimtarët që t'i luten atij në çdo namaz, madje në çdo rekat, që t'i udhëzojnë rrugën e drejtë. Gjë që tregon se udhëzimi është vetëm në dorë të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj ne themi në çdo namaz ihdinas siratal mustaqim. Themi na udhëzon edhe në rrugën e drejtë. Dhe ky lloj udhëzimi përfshin dy gjëra. Gjëja e parë përfshin udhëzimin për tek kjo rrugë, edhe gjëja e dytë udhëzimin brenda kësaj rruge. Udhëzimi për tek kjo rrugë është udhëzimi I përgjithshëm që ka nevojë njeriu për të qenë në rrugën e vërtetë që quhet Islam. Edhe udhëzimi I detajuar që ndodhet në udhëzimin në të është që të njohë detajet e kësaj feje. Prandaj edhe Allahu subhanahu wa taala I ka udhëzuar besimtarët, edhe ata I luten të gjithë në namaz duke thënë ihdinas siratal mustaqim, por Allahu I mëdhëruar nuk I ka bërë të gjithë njerëzit njësoj edhe në këtë lloj udhëzimi. Prandaj Allahu I mëdhëruar I ka treguar disa njerëzve prej detajeve të Islamit ato gjë që se ka treguar të tjerëve. Dhe u ka mundësuar disave që të veprojnë ato lloj veprash të mira që nuk ka mundësuar të tjerëve. Edhe pse të gjithë hyjnë tek kemi përgjithshëm I udhëzimit që quhen besimtar dhe musliman, por gradat e tyre ndryshojnë në bazë të udhëzimit që kanë fituar ata brenda këtij Islami. Prandaj ka treguar Ibn Qayyim ka treguar nga Ibn Taymija thotë që njeriu ka nevojë mund që të udhëzohet në fenë Islamin në përgjithësi edhe në detajet e fesë në veçantë. Sikurse ka nevojë që edhe të qëndrojë në këtë lloj udhëzimi deri në vdekje. Prandaj edhe ky është kuptimi I fjalës Allahut ihdinas siratal mustaqim, na udhëzon në rrugën e drejtë. Se mbase dikush do pyesi, a nuk jemi në rrugën e drejtë? Atë ç'kuptimi ka fjala e Allahut na udhëzon në rrugën e drejtë? Kuptimi është ky që po u them, që njeriu ka nevojë të qëndrojë fort në këtë rrugë deri në vdekje. E para, edhe e dyta është që është para qëndrimit të fortë që të udhëzohen në të gjithë detajet e kësaj rruge të drejtë. Në të gjithë njerëzit, të cilët I thon vetëm musliman, nuk janë të gjithë njësoj në këtë lloj udhëzimi. Ka prej tyre që kanë marrë 5% për këtë udhëzimi, ka prej tyre që kanë marrë 10%, ka prej tyre që kanë marrë 50%, ka prej tyre që kanë marrë 70%. Në njohjen e të vërtetës edhe në zbatimin e saj. Dhe çdo kujt I ka dhënë Allahu subhanahu wa taala ai sa meriton. Prandaj çdo kush I cili mëson një të vërtetë, ai është dhuratë për Allahut që ja mundsoi atij ta kuptojë të vërtetë dhe ta mësojë atë. Dhe çdo kush që zbaton të vërtetë, kjo është dhuratë për Allahut që ja mundsoi ti njeriu që ta zbatojë atë të vërtetë. Që ta zbatojë atë. Prandaj nëse njeriu largohet nga e vërteta, largimi vjen për gjunafeve të tij, vjen prej vetes së tij. Prandaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam I lutej Allahut
që të mos e mbështesë atë tek vetja e tij, qoftë edhe sahabë mbyll syt. Thoshte ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kulli wa la takilni ila nafsi tarfata 'ayn. Është një lutje që besoj se e bëni të gjithë, ndër lutjet që bëhen në akşam edhe në mëngjes. Gjë që tregon që njeriu, po qëse Allahu e mbështet atë tek vetja e tij, ka për të humbur nga rruga e drejtë. Allahu subhanahu wa taala na ka treguar në Kur'an disa ajete që Allahu i mëdhëruar u ka vulosur zemrat e mosbesimtarëve. U ka shurdhuar atyre veshët, edhe sytë e tyre u ka verbuar në shikimin e të vërtetës. Sot Allahu subhanahu wa taala, edhe kjo domethënë ka të bëjë me çështjen e humbjes, që Allahu subhanahu wa taala i humb disa njerëz, thotë innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim anzartuhum am lam tunzirhum la yu'minun. Thot khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Thot ata që kanë mohuar, njësoj është për ta, ai paralajmërove ti ata apo nuk i paralajmërove, ata nuk kanë për të besuar. Wa ka vulosur atyre Allahu zemrat e tyre dhe dëgjimin e tyre. Ktu ka një ndalim, domethënë që mbaron kuptimin e fjalës, pastaj thot dhe sytë e tyre u ka mbuluar me perde, që të mos e shikojnë të vërtetën. As mos e dëgjojnë të vërtetën, as mos e kuptojnë atë, dhe as mos e shikojnë atë. Edhe shumë ajete të tjera thot Allahu subhanahu wa taala që u ka vulosur zemrat e mosbesimtarëve, ndër të tjera thot për shembull kedhari që të bëu Allahu ala qulubil kafirin, kështu Allahu ja vulon zemrat mosbesimtarëve. Në një tjetër thot kedhari që të bëu Allahu ala qulubil mu'tadin, kështu Allahu ja vulon zemrat njerëzve që janë të padrejtë, të cilët bëjnë padrejtësi. Wa natba'u ala qulubin fahum la yasma'un, thot ne u vulosëm atyre zemrat dhe ata nuk dëgjojnë. Dhe e gjithë kjo tregon që humbja dhe udhëzimi është vetëm në dorë të Allahut subhanahu wa taala. Ndërsa po shikosh grupet e humbura, kaderiet për shembull, i mohojnë të gjitha këto. Prandaj kaderiet, kur ti u thua për këto ajete të cilat tregojnë që Allahu vulos zemrat e mosbesimtarëve, thonë nuk është qëllimi që Allahu vulos, por qëllimi është që i quhen ata të humbur. Nëse ti thua që Allahu i humbet, domethënë që quhen të humbur. Po nëse ti thua që Allahu i ka vulosur, domethënë që jo se Allahu ka vulosur zemrat e tyre, por i ka quajtur me zemër vulosur. Gjë e cila nuk njihet jo vetëm në gjuhën arabe, pas as në një gjuhë të botës. Kur ti thua vulosur diçka me kuptimin që ti e quajt atë të vulosur. Domethënë çdo lloj devijimi vetëm si për mos e pranuar të vërtetën. Dhe kjo është për humbjes që u ka dhënë atyre Allahu, sepse ata nuk e meritonin udhëzimin e vërtetë. Dhe Ibn Qayyim ka folur shumë për këto, faktikisht, ka treguar domethënë atë të kotën e tyre dhe përgjigjet e tyre. Mbi të gjitha domethënë ajo që ne intereson ne tani është që të njohim të vërtetën tonë, e cila është treguar në Kur'an dhe Sunet në formë të qartë, dhe ajo që kemi nevojë ne të njohim për kësaj është se udhëzimi që i bën Allahu disa krijesave dhe humbja që u bën disa krijesave nuk është padrejtësi për Allahu subhanahu wa taala. Kjo domosdoshmë është gjë që duhet pasur parasysh shumë e rëndësishme. Edhe në të gjitha ajetet që tregon Allahu subhanahu wa taala që Allahu e humbi një person ose ja vulosi zemrën një personi, kjo nuk tregon që ka padrejtësinë të, por tregon që është vetëm drejtësi për tij. Dhe nëse e mbani mend në një prej mësimeve të kaluar kemi treguar që Allahu subhanahu wa taala tek njerëzit që i humb në dy forma. E para është humbja fillestare, në cilën është njeriu dhe e cila është drejtësi për Allahun e mëdhëruar, sepse ky person kaq meriton, nuk meriton më shumë. E di Allahu subhanahu wa taala që po ta vendosë udhëzimin te ky nuk e meriton udhëzimin. Sepse shpirti i tij është shpirt i keq. Zemra e tij është zemër e pistë, e papërshtatshme për pranimin e udhëzimit. Ndërsa ata që i ka udhëzuar Allahu ka parë zemrat e tyre që ata zemrat e tyre pranojnë udhëzimin. Zemrat e tyre pranojnë udhëzimin, prandaj Allahu subhanahu wa taala u ka dhënë udhëzimin e tyre dhe u ka ndaluar atyre. Dhe kjo është dhuratë e Allahut subhanahu wa taala dhe si dhuratë e tillë është pronë e tij, nuk pyetet se kujt e jep dhe kujt nuk e jep. Megjithatë Allahu subhanahu wa taala ka vendosur atë në tokë me urtësinë e tij.
Ndërsa lloji i dytë i humbjes është humbje që është si dënim për disa krijesa. Dhe kjo lloj humbje që është dënim, kjo është ajo që është përmendur në Kur'an në shumë ajete ku thotë Allahu subhanahu wa taala, Allahu ka volosur zemrën e disa krijesa dhe nuk e kuptojnë të vërtetën, u ka veshur syt, u ka volosur veshët e tyre dhe nuk e gjejnë të vërtetën. Në çdo jetë ku flitet për gjëra të tilla, për volosje, për mbulim të zemrës, të veshëve, të syve, i gjithë kjo lloj humbje, kjo është humbje e dytë pas humbjes së parë. Dhe kjo lloj humbje që tregohet në Kur'an nuk është humbje fillestare, por është humbje mbasi Allahu subhanahu wa taala u tregon të vërtetën këtyre njerëzve. Edhe ata nuk e pranojnë të vërtetë, mospranimi i tyre për të vërtetë është një gjunaf mbas gjunafit të parë që ishin humbje. Edhe ky gjunaf i cili shtohet me gjunafin e parë bëhet shkak që Allahu t'i ndëshkojë atë duke u avulosur atyre zemrën që mos e kuptojnë të vërtetën. Edhe kur themi që Allahu subhanahu wa taala u avulos këtyre zemrën që mos e kuptojnë të vërtetën, nuk është qëllimi që këtyre nuk u hapet më zemra kurrë. Përkundazi po dëshiroj Allahu subhanahu wa taala mund t'u hapë zemrën përsëri në një kohë të ardhme. Dhe Allahu e di me urtësinë e vet se pse dhe qysh dhe kur dhe se si i hapaj zemrën atyre. Sepse njeriu siç bën vepra të këqija mund të bëjë dhe vepra të mira, dhe veprat e mira i fshin të këqijat. Dhe mundesh që një person të bëjë një vepër të mirë dhe nuk e kupton atë gjë dhe kjo bëhet shkak që ty në Islam, siç ndodhi me Hamzën radhiyallahu anhu, i cili kur mori vesh që Abu Xehli e kishte ofenduar dhe e kishte cënuar profetin sallallahu alajhi wasallam, shkon dhe ishte mushrik, akoma nuk ishte besimtar. Nuk ishte besimtar. Edhe shkon për të mbrojtur profetin sallallahu alajhi wasallam dhe i thotë Abu Xehlit, ti e ngacmon atë ndërkohë që unë jam në fenë e tij. Dhe në fakt logjë vetëm pse për krenari. Edhe i gjujti me hesht. Derisa pastaj ndaluar mushrik të Mekës, kur shkon në shtëpi pastaj mendohet, thotë çfarë thash unë kështu. Unë në fenë e Muhamedit mendohet derisa hyn në fenë islame. Kështu që nuk është kusht që nëse Allahu subhanahu wa taala e vulos zemrën e një personi që ai mos udhëzohet më kurrë. Thjesht tu tregon që ky është një ndëshkim për Allahut për ta njerëz, dhe po vetëm po do Allahu më dhuroj mëshirën e tij, më mbrapa ja mundson atij që të duke e hapur zemrën dhe kjo varet nga punët, gjithashtu varet nga punët që bën njeriu në këtë jetë. Lloji i katërt i udhëzimit është udhëzimi që u jep Allahu subhanahu wa taala krijesave, që u jep Allahu subhanahu wa taala krijesave në xhenet ose në xhenem. Prandaj Allahu subhanahu wa taala ka treguar, thotë ushuru alladhina zalamu azwajuhum ma kanu ya'budun min dunillahi fahdum ila siratil jahim. Thotë grumbullojnë të gjithë ata që kanë qenë mizor, edhe të ngjashmit të tyre, edhe çdo gjë që kanë adhuruar ata, edhe udhëzojnë ata dhe drejtojnë ata për në rrugën e xhenemit. Urdhër për Allahut ditën e gjykimit. Udhëzojnë thotë për rrugën e xhenemit. Kurse për besimtarët që kanë vdekur në rrugën e Allahut, thotë walladhina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum. Thotë ata të cilët u vranë në rrugën e Allahut, nuk ka për t'u humbur Allahu punët e tyre. Se yahdihim wa yuslihu balahum, po do t'i udhëzojë ata dhe do t'u rregullojë ato çështjet e tyre. Wa yudkhiluhumul jannata 'arrafaha lahum, do t'i fuzet në xhenet, në xhenet që u ka bërë aty të njohur. Ka thënë dietarët, ky lloj udhëzimi është mbas vdekjes, sepse mbas i thotë që ata do vriten, po do t'i udhëzojë ata. Kështu që nuk është udhëzim në dynja, sepse ata kanë vdekur. Por është udhëzimi që u jep atyre Allahu subhanahu wa taala kur futen në xhenet, duke u treguar rrugën e xhenetit dhe vendet e tyre që u takon çdo njeri prej tyre në xhenet. Dhe ky është udhëzimi i katërt, domethënë të cilin e treguam kur thamë që ka katër lloje udhëzimesh. Thamë që Allahu subhanahu wa taala u ka vulosur zemrat mosbesimtarëve, treguam dhe qëndrimin domethënë që kemi ne si besimtar kundrejt këtyre ajeteve që tregohen për të lloj gjëje. Dhe kuptimi i këtyre gjërave thamë është, këtyre ajeteve është që Allahu subhanahu wa taala e bën këto veprime me këtë lloj mosbesimtarësh si ndëshkim për ta. Sepse po shumica e njerëzve, po mos thon, domethënë shumë për njerëzve kur hyjnë në Islam, se jo të gjithë mbase ka për ty që lindin musliman dhe vdesin musliman, po ka për shumë për tyre që kanë hyrë në Islam dhe kanë qenë kafirë më parë. Megjithatë Allahu nuk ka vulosur zemrat e tyre. Kështu që vulosja e zemrave këtu nuk flitet për të gjithë mosbesimtarët, por flitet për një grup prej tyre,
të cilët kur ka ardhur udhëzimi herën e parë nuk e kanë pranuar. Prandaj thot Allahu subhanahu wa taala në një ajet kuranor: "Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra." Thot ne I largojmë zemrat e tyre edhe shikimin e tyre nga e vërteta siç nuk e besuan herën e parë. Domethënë nga që nuk e besuan herën e parë, herën e dytë kur të vijë e vërteta, Allahu si ndëshkim u largon atyre zemrat e tyre nga e vërteta. Prandaj herën e dytë ata nuk e gjetën më të vërtetën dhe thonë nuk do ta dëgjoj më dhe mbyll veshët, dhe largohet. Kështu që shkak ishin gjunafat e tij dhe ndëshkuat për të gjesh Allahu subhanahu wa taala. Kështu që ai që I vulon zemrën dash Allahu I mëdhëruar, edhe shkak për të lloj gjëje, për të lloj ndëshkimi janë gjunafat e tyre. Edhe kjo është drejtësia e plotë që I jep Allahu krijesave edhe në humbjen që u jep atyre. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala për të treguar vërtetësinë e kësaj gjëje, thot Allahu I mëdhëruar: "Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum." Thot kur ata devijuan, Allahu u devijoi atyre zemrat. Në këtë jetë tregon Allahu subhanahu wa taala që devijimi I zemrave të tyre erdhi prej Allahut, erdhi si ndëshkim që ata devijuan vetë me vetët e tyre. Nga që ata devijuan vetë me vetët e tyre, prandaj edhe Allahu subhanahu wa taala I devijoi zemrat e tyre nga e vërteta. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala: "Thumma insarafu sarafa Allahu qulubahum." Thot ata pastaj u larguan, domthonjë që u larguan prej të vërtetës, u larguan prej dëgjimit të Kuranit dhe ajeteve kuranore, edhe Allahu thot u largoi atyre, u largoi zemrat e tyre prej të vërtetës dhe prej kuptimit të vërtetës. Sikurse Allahu ka treguar që, domethënë Allahu I mëdhëruar I ndërshkon mosbesimtarët duke u hedhur një humbje si ndëshkim për humbjen e parë, gjithashtu I shpërblen besimtarët duke u dhënë atyre një udhëzim mbi udhëzimin e tyre për shkak të punëve të mira që bëjnë. Prandaj thot Allahu subhanahu wa taala: "Walladhina ihtadaw zadahum huda." Dhe ata të cilët u udhëzuan, Allahu u shtojë atyre udhëzimin. U shtojë udhëzimin për çfarë arsye? Si shpërblim për udhëzimin e parë që morën ata. Prandaj edhe kanë nxjerrë dietarët një rregull të përgjithshëm që thotë e mira tërheq të mirën, edhe e keqja tërheq të keqen. E mira tërheq të mirën si shpërblim për Allahut për të mirën e parë që bën njeriu, edhe e keqja tërheq të keqen si ndëshkim për Allahut për të keqen e parë që bën njeriu. E gjithë kjo hyn tek drejtësia dhe tek mirësia e Allahut subhanahu wa taala mbi krijesat e tij. Wala yadhlimu rabbuka ahada, nuk ka bërë Allahu krijesave të tij pa drejtësi. Kështu që duhet kuptuar që çështja e vulosjes së zemrave ose largimit të zemrave ka të bëjë me ndëshkimin që u jep Allahu njerëzve jo në fillim. Prandaj thotë Ibn Qayyim, kjo është një çështje që duhet kuptuar drejt. Thotë Ibn Qayyim, shumë njerëz kanë gabuar në kuptimin e këtyre ajeteve që flasin për vulosjen e zemrave që u jep Allahu disa krijesave, duke menduar që Allahu po bën këtyre padrejti duke u ndaluar të vërtetën. Dhe realiteti thotë është që ky lloj vulosje vjen si ndëshkim për shkak se ata se pranuan të vërtetën herën e parë. Kështu që ky është ndëshkim I dytë mbas mohimit të tyre. Dhe nuk ka ardhur si fillim, domethënë jo që në fillim domethënë të gjithë njerëzit kanë zemra të vulosura ose mosbesimtarët. Se siç e tham, ka pas për tyre njerëz të cilët kanë hyrë në udhëzim dhe kanë qenë mosbesimtarë, megjithatë si kanë pas zemra të tyre të vulosura, por përkundazi sa e dëgjuan të vërtetën e pranuan, prandaj Ebu Bekri sa gjë të vërtetën e pranoi, megjithëse s'ka qenë besimtar përpara, se nuk ishte ardhur udhëzimi. Sa e gjë të pranoi, sepse zemra e tij nuk ishte e vulosur. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala: "Thumma insarafu sarafa Allahu qulubahum", ai di që përmendëm më sipër, dhe ata thotë u larguan dhe Allahu u largoi atyre zemrat e tyre për të vërtetës. Thotë Ibn Qayyim, dhe ky është domthonë një dëshkim për Allahu subhanahu wa taala, për arsye sepse ata nuk e pranuan udhëzimin herën e parë. Kur dëgjuan udhëzimin, larguan prej tij, u larguan për pranimin e tij dhe si ndëshkim Allahu subhanahu wa taala u devijoi atyre zemrat e tyre nga e vërteta. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka treguar në një tjetër dhe thotë:
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. Dhe ky është një lloj ndeshkimi tjetër që u jep Allahu mosbesimtarëve për shkak të mosbesimit të tyre. Dhe ky ndeshkim është ndeshkimi i ndalimit të bërjes së punëve të mira. Prandaj thot Allahu subhanahu wa taala në këtë jetë, edhe nëse ata do dëshironin të dilnin, mund të dilnin luftë me profetin sallallahu alajhi wasallam, la addu lahu uddatan, do ishin përgatitur. Do ishin përgatitur për këtë lloj daljeje. Walakin kariha Allahu bi'athum, por Allahu thotë urreu ngritjen e tyre për të shkuar. E urreu Allahu ngritjen e tyre për të shkuar, për të luftuar, fa thabbatahum, prandaj thotë i la ata pa ndihmë, nuk i ndihmoi Allahu subhanahu wa taala që të ngrihen. Dhe ju thuat atyre rrini ulur me ata që rrin ulur. Edhe normalisht kjo fjalë që thot Allahu subhanahu wa taala at-tathbit, do të thotë ta kthesh personin nga veprimi i tij. Thot Ibn Abbasi, ka për qëllim Allahu në këtë jetë që Allahu i mëdhëruar u vuri atyre portacin që mos ngrihen për të shkuar me profetin sallallahu alaihi wasallam në luftë. Këtu mbase dikush do bëj pyetje dhe thot, a nuk është e dashur shkuarja në luftë për gjithë njerëzit, përderisa Allahu ka urdhëruar besimtarët që të shkojnë të luftojnë me profetin sallallahu alaihi wasallam? A nuk ishte e dashur edhe për këta gjithashtu? Nuk e donte Allahu për këtyre? Normalisht përgjigje po. Atë përse Allahu thonë në këtë jetë që Allahu urreu dalin e këtyre? Edhe shpjegonim në kaimin të lloj gjemi është me një përgjigje shumë bukur dhe thotë, kjo është e vërtetë, domethënë që Allahu subhanahu wa taala ka dashur për çdo personi udhëzimin edhe bërjen e punëve të mira, por Allahu subhanahu wa taala e di që një person i tillë si punë këtyre, po qëse do udhëzoheshe, dëmi i tij për këta besimtarë do ishte më i madh se sa do bie thjesht e këtij personi në vetvete. Prandaj tregon Allahu që sikur këta të dilnin me besimtarët, do fusnin fitnën në mes besimtarëve, do i përçanin besimtarët me njëri tjetrit. Edhe kjo lloj përçarje është urryer për Allahun subhanahu wa taala. Dhe kjo lloj vepre është vepër që do ta bënin këta. Dhe për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala e urreu dalin e këtyre. E urreu sepse rezultati i kësaj dalje ishte i keq. Sepse rrite për kësaj dalje të tyre, edhe pse mund të ishte e mirë në vetvete, një rezultat i keq, dhe për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala e urreu dalin e këtyre. Edhe i ndeshkoi ata për shkak të mosdaljes së tyre të mirë. Dhe jo për shkak të mosdaljes të keqe. Sepse dalja e tyre e keqe ishte ajo që i ndaloi Allahu subhanahu wa taala, ndërsa dalja e tyre e mirë nuk mund të bëhej për tyre sepse ata ishin njerëz të këqij. Dhe nuk mund dilnin ata në luftë me profetin sallallahu alajhi wasallam dhe të ishin njerëz të mirë që të bënin siç bën besimtarët e tjerë, sepse shpirtat e tyre ishin të këqij. Prandaj thotë Allahu se sikur të dilnin, ata do fusnin fitnë ndërmjet jush. Edhe do përçanin besimtarët. Për këtë arsye, urrëtia e daljes që tregon në këtë jetë ka të bëjë me rezultatin e keq që rrjedh prej kësaj urrëtieje, prej kësaj dalje për këtyre njerëzve, që kuptimi i saj është që këta njerëz po të dilnin do i fusnin në fitnë e besimtarëve dhe prandaj Allahu urrëti dalin e këtyre. Edhe nga që Allahu subhanahu wa taala urreu dalin e këtyre, i tha atyre rrini edhe i ndeshkoi për mosdaljen e tyre, sepse mosdalja e tyre ishte mosdalje e keqe, edhe dalja e tyre ishte e keqe. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala i ndeshkon atë për mosdaljen e tyre siç duhet, sepse ata po dilnin nuk do dilnin siç duhet. Edhe gjithë kjo mosdalje është si ndeshkim për Allahun të mëdhëruar, nga që ata nuk e pranuan të vërtetën siç duhet herën e parë, nuk u bën besimtarë siç duhet, siç kërkon Allahu subhanahu wa taala për tyre, edhe ndeshkimi i tyre ishte që Allahu i mëdhëruar i ndeshkon ata duke mos u lehtësuar atyre punë të mira. Bile këto lloj gjërash ekzistojnë edhe tek besimtarët. Prandaj ke disa besimtarë, të cilët janë futur në Islam, por Allahu subhanahu wa taala nuk u lehtëson atyre të bëjnë disa punë të mira, të cilët janë dhe detyrë për besimtarët. E gjithë kjo është si ndeshkim për Allahut për këta njerëz sepse këta njerëz kaq meritojnë për besimin e tyre, sepse ata bëjnë gjunafe. Edhe sikur ata t'i kthejnë Allahut me gjithë zemër, e largon nga gjunafet e tyre, Allahu ka për t'u lehtësuar atyre punë të mira. Por Allahu i mëdhëruar e di që zemrat e tyre kaq pranojnë, edhe ata nuk meritojnë më shumë se kaq.
dhe nuk u jep atyre më shumë. Edhe kjo nuk do të çojë njeriu në pesimizëm, por duhet të kuptojë njeriu urtësinë e madhe që ka Allahu te krijesat e tij. Për këtë arsye njeriu është e nevojshëm që të lutet Allahu ta udhëzojë në rrugën e drejtë. Dhe të kuptojë domosdoshmë që nëse Allahu i hedh në gjunaf ja ka hedhur si ndëshkim për shkak të gjunafeve që ka bërë ai vet njeriu. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala ndeshkon njeriu me disa gjunafe për shkak të gjunafeve të tij të para. Edhe këtu është frika që duhet të ketë njeriu sepse nuk dihet nëse ai bën një gjunafe shtyn Allahu të bëjë gjunafe të tjera dhe të vdesi në gjunafe ose në kufër, duke mos e ditur njeriu se kur do të vijë vdekja. Dhe që e keqja tërheq të keqen dhe e mira tërheq të mirën. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka treguar në një tjetër dhe thotë yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Nëse Allahu subhanahu wa taala ju ndihmon juve, thotë nuk ka kush mund. Dhe nëse Allahu ju lej juve pa ndihmë, nuk ka kush ju ndihmon. Dhe kjo tregon që ndihma dhe suksesi vjen vetëm prej Allahu subhanahu wa taala dhe prej askujt tjetër. Edhe mos ndihma do thotë që Allahu subhanahu wa taala ta lej krijesën në humbjen e vet. Edhe ai ka kësaj çështje është që Allahu subhanahu wa taala ka krijuar tek njeriu dëshirën për të mirë dhe për të keqen. Ja ka inspiruar njeriu në zemrën e tij se kush është e mirë dhe kush është e keqja. Edhe i ka vendosur gjithashtu dhe shkaqjet e jashtme që ekzistojnë në dynja për të mirë dhe për të keqen. Prandaj ka një melek që e nxit për të mirë, ka dhe një shejtan që e nxit për të keqen. Ka dërguar profetët që i udhëzojnë njerëzit tek e mira, ka vënë gjithashtu dhe armiqtë e Allahut të cilët i ftojnë njerëzit për tek e keqja. Ka vendosur tek njeriu fuqinë dhe durimin dhe vendosmërinë për të arritur punët për të arritur gradat e larta, ka vendosur tek njeriu gjithashtu edhe epshin, edhe dëshirat e ulta për të bërë gjëra të këqija. E në këtë lloj gjëra që po them janë të gjithë njerëzit të barabartë. Në aspektin që të gjithë njerëzit kanë këtë lloj vetish. Por Allahu subhanahu wa taala është ai i cili i di zemrat e njerëzve. Edhe aty ku Allahu subhanahu wa taala e di se çfarë ka ky person në zemër, ja jep atij udhëzimin. Duke nxitur këtë person që të jetë i vendosur në të vërtetën që kërkon ai. Sepse e vërteta dhe udhëzimi kanë nevojë për vendosmëri. Prandaj ti shikon shumë njerëz, të cilët kur gjën për Islamin, thonë se Islami është i vështirë. Sepse të ka urdhra, ka ndalesa, mos bëj kështu, bëj kështu. Prandaj dhe Allahu subhanahu wa taala i dërgon me lajket tek besimtarët për t'i përforcuar ata në të vërtetë, thotë Allahu idh yuhi rabbuka ila al-malaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Thotë kur i shpall kujtohu Muhammed kur i shpall Allahu me lajkeve, që u thotë unë jam me ju prandaj përforcojeni besimtarët. Kështu që Allahu subhanahu wa taala kur dëshiron të udhëzojë një person, i urdhëron me lajket e tij që të forcojnë atij personi vendosmërinë, të forcojnë dëshirën për të vërteta dhe ta ndihmojnë atë që të bëhet besimtar. Dhe rastet për këtë gjë janë të shumta. Bile çdo njeri për ju rrezik mund të ketë në jetën e tij një rast ose një shembull për këtë që po them. Dhe në të kundërt kur Allahu dëshiron të humbi një person, e lej atë dhe e mbështet atë tek vetja e tij. Kur Allahu e di që ky person nuk e meriton udhëzimin, e mbështet atë tek vetja e tij. Mbasi e ka treguar të vërtetën, nuk dëshiron Allahu ta ndihmojë. Mbasi e ka treguar të vërtetën dhe i sqaruar vërteta, nuk dëshiron Allahu ta ndihmojë të personin për ta njohur, për ta zbatuar të vërtetën dhe për të qenë për njerëz të suksesshëm në të vërtetë, duke e ditur Allahu që ky person nuk e meriton të vërtetë. Prandaj nuk u thot me lajkeve që përforcojeni, por e lej atë dhe e mbështet atë tek vetja e tij. Edhe po mbështet njeriu tek vetja e tij, u shkatërrua, sepse njeriu si thash ka dëshirë për të ke mirë dhe për të ke keqja. Edhe përdesa ka këto dy dëshira, dhe njeriu në zemrën e tij patjetër duhet ta adhurojë diçka, edhe nëse nuk adhuron Allahun, atë do të shkojë patjetër tek adhurimi i idhujve, të cilët kanë forma më të ndryshme, më të ndryshëm, edhe ekzistojnë sot kësaj dite në format më të ndryshme të jetës. Kështu që Allahu subhanahu wa taala e humbi një person duke mos e ndihmuar atë që të udhëzon në rrugën e drejtë.
Dhe po se ndihmoj Allahu subhanahu wa taala ka për qenë i humbur. Dhe nuk e ndihmon këtë person sepse ai nuk e meriton të ndihmohet. Sepse shpirti i tij është shpirt i keq, është shpirt i pist, zemra e tij është zemër pa përshtatshme. Por po të shikosh mosbesimtarët, janë njerëzit të cilët nuk e vlerësojnë të vërtetën, as nuk e vlerësojnë dijen, as nuk e vlerësojnë Kur'anin, as nuk e vlerësojnë sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam. Në një kohë që po të shikosh për shembull një person që tek muslimanët quhet dietar, njëri me vlerë, njëri i lartë që i dëgohet fjala, tek mosbesimtarët ai nuk vlen 2 lekë. Për arsye sepse ata nuk e vlerësojnë të vërtetën. Edhe nga që ata nuk e vlerësojnë të vërtetën dhe nuk dëshirojnë ta vlerësojnë atë, Allahu nuk e udhëzon ata. Dhe nuk u jep atyre të vërtetën. Kështu që kuptimi i kësaj çështje vëllezër është, domethënë është një kuptimi një pjesë thelbësore e çështjes Kaderit. Nëse njeriu kupton kuptimi i kësaj çështjeje, të kuptosh në të vërtetë në çështje një nga çështjet thelbësore të çështjes të Kaderit. Dhe e thash atë që në fillim, për arsye sepse Allahu subhanahu wa taala është ai i cili udhëzon krijesat dhe i humb, dhe kjo është në fuqinë e tij, dhe në drejtsinë e tij, edhe në mëshirën e tij. Edhe ky lloj udhëzimi, siç u thash, është dhuratë për Allahut, dhe dhuratën e tij Allahu e vendos me urtësinë e tij në atë vend që është i përshtatshëm për pranimin e kësaj dhurate. Dhe nuk e vendos atë në atë vend që nuk është i përshtatshëm. Mbasi del pyetja, kjo domethënë është për të theksuar, përse Allahu nuk i bëri të gjithë njerëzit të përshtatshëm për të pranuar udhëzimin? Dhe përgjigjja e kësaj është se Allahu subhanahu wa taala me urtësinë e vet i ka krijuar gjërat siç ka dashur ai. Edhe njohja e urtësisë së Allahut është një nga gjërat më të vështira për logjikën njerëzore. Edhe sado që të përpiqet njeriu që të njohë urtësinë e Allahut sepse i ka krijuar gjërat kështu, ka për të ngelur i shtangur. Por ajo që kuptojmë ne me mendjet tona të dobta është që Allahu i madhëruar dëshiron të adhurohej, dëshiron të adhurohet. Edhe plotësimi i këtij adhurimit, i adhurimit të Allahut nuk mund bëhet poqëse nuk ekzistojnë dy të kundërtat. Kur nuk ekziston e keqja dhe e mira. Kështu që ekzistenca e të keqes dhe të mirës është e domosdoshme për të dalë në pa durimi i besimtarit, mbështetja tek Allahu, lufta që do të bëjë me veten e tij njeriu kundër shejtanit të tij dhe kundër shejtanit të njerëzve, edhe të fitojë këtë luftë. Dhe kjo lloj lufte nuk mund fitohet nëse nuk do ketë kundërshtar. Prandaj Allahu subhanahu wa taala me urtësinë e tij ka krijuar gjërat që mos i nisoj, që të njihet ai që e falenderon dhe ai që nuk e falenderon, edhe të dalë në pa këto adhurime kaq të mëdha, të cilat nuk mund dalin pa këto lloj gjërash. Dhe durimi që është një paradhurim më të mëdha dhe është thelbi i çdo adhurimi që bën njeriu në jetën e tij, ka të bëjë me durimin, domethënë, siç kanë përmendur dietarët që ndahen 3 lloje: durimi në veprat e mira, durim duke u larguar nga gjunafet dhe durim në fatkeqësi. Dhe të gjitha këto domosdoshmë kanë bënë me durimin të durosh për atë që është e keqe për ty. Kështu që thelbi i kësaj gjëje është që të arrish adhurimin e Allahut subhanuhu teala duhet të durosh të keqen. Dhe Allahu subhanuhu teala e krijon çdo gjë edhe nuk pyetet për atë që krijon, por krijesat pyeten. Edhe njohja e kësaj gjëje bëhet vetëm që njeriu ta njohë më shumë madhështinë e Allahut subhanuhu teala te krijesat e tij. Edhe fundi i kësaj gjëje është që njeriu ngelet me gojë hapur i shtangur përpara kaderit të Allahut, se si Allahu subhanuhu teala ka krijuar gjërat në këtë lloj forme dhe i ka sistemuar me këtë sistem kaq preciz, i cili hecën në një formë të pashmangshme në bazë të ligjeve që ka vendosur Allahu te krijesat. Edhe gjithë kjo nxjerr në pa madhështinë Allahu subhanahu wa taala, madhështinë e emrave të tij dhe cilësive të tij. Dhe kjo lloj njohje këtyre emrave dhe cilësive, ky është qëllimi i krijimit të krijesave. Dhe ai që ka përmendur Allahu në Kur'an që thotë: "O ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun", nuk e krijoi gjinët dhe njerëzit vetëm sa që të më adhurojnë. Dhe ky lloj adhurimi bëhet duke njohur emrat e Allahut, cilësitë e tij, duke adhuruar atë në bazë të këtyre. Dhe ky lloj adhurimi nuk mund të arrihet nëse nuk ekziston e mira dhe e keqja,
njerëz të mirë, njerëz të këqij. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala I ka ndarë njerëzit, e megjithatë nuk ka bërë padrejtësi atyre që nuk u ka dhënë udhëzimin, sepse ata e zgjodhën vetë atë lloj rruge me dëshirën e tyre. Dhe nuk I detyroi Allahu ata subhanahu wa taala për këtë lloj rruge që zgjodhën ata. Për këtë arsye, po të shikosh gjithë mosbesimtarët në këtë jetë, janë ata vetë të cilët e zgjedhin mosbesimin, edhe e duan atë më shumë se besimin. Do vinë mësimet e ardhshme me lenin Allahu subhanahu wa taala, çështja e detyrimit. A është detyruar njeriu nga kaderi apo nuk është detyruar? Dhe ç'është detyrimi? Shkuptim nga fjala detyrim. Do sqarohet inshallah edhe më shumë në këtë çështje kur të flasim për temën që thash. Kështu që si rezultat thamë dhe njerë që të marrim thelbin e mësimit është që udhëzimi është dhuratë për Allahu subhanahu wa taala, I jep atij personi që do më urtësinë e tij duke vendosur në vendin e përshtatshëm, ndërsa humbja është dy lloje, është humbje fillestare dhe humbja në dëshkim. Humbja në dëshkim është kur njeriu largohet për të vërtetës dhe I kthen shpinën në vërtetës dhe Allahu ndëshkon duke e volosur zemrën. Dhe humbja fillestare është humbje që Allahu subhanahu wa taala nuk e jep këtij personi suksesin për të qenë udhëzuar, duke e ditur Allahu më dhuroj që nuk e meriton. Përkundazi e leja të mbështetet tek vetja e tij. Prandaj edhe profeti sallallahu alajhi wasallam siç e thon në hadith, I lutesh Allahut dhe thoshte ya hayyu ya qayyum. Thot bi rahmetike astaghith, me mëshirën tënde kërkoj ndihmë. Aslih li sha'ni kullahu, ma rregullo mua të gjithë çështën time, wala takilni ila nafsi, dhe mos më mbështet mua tek vetja ime tarfat ayn, ashabun bisu, se po mbështet njëri te vetja e tij, humbi rrugën e vërtetë. Prandaj çdo person që mendon se ai është udhëzuar në rrugën e vërtetë me fuqinë e tij ose me fuqinë e logjikës së tij, ky është fillimi I humbjes për këtë person. Ky është hapi I parë që ky person largon nga rruga e vërtetë. Dhe të humbi në detajet e Islamit ose në të gjithë Islamin, sipas mashtrimit që ka në veten e vet për udhëzimin, duke menduar që në këtë çështje jam udhëzuar vetëm me logjikën time, ose në të gjithë Islamin e kam fituar të me fuqinë time. Prandaj dhe profeti sallallahu alajhi wasallam I lutesh Allahut me të lutje për treguar që nëse Allahu e le njeriu të mbështetet te vetja e tij, ai ka për të humbur automatikisht. Prandaj dhe profeti sallallahu alajhi wasallam ne ka treguar hadithin e saktë se Allahu subhanahu wa taala I thotë robërve, o robët e mi, ju të gjithë jeni të humbur përveç atij që unë u udhëzoj. Dhe ky udhëzim është dhuratë për Allahut që vendoset në vendin e tij, prandaj dhe nuk quhet padrejtësi. Sepse Allahu I mëdhëruar nuk ka marrë njerëzve që nuk I ka udhëzuar, nuk u ka marrë atyre atë që është pronë e tyre. Udhëzimi nuk është pronë e tyre, por u ka marrë atyre atë që është, nuk u ka dhënë atyre atë që është pronë e tij. Dhe jo atyre. Gjithashtu dhe gjë e ngjashme këtë është dhe çështja e krijimit, kur Allahu subhanahu wa taala ka krijuar disa njerëz me 2 dorë, disa me 2 duar, disa me 1 sy, disa me 2 sy, thotë pse nuk krijoi edhe mua Allahu me 2 sy, pse më ka bërë padrejtësi? S'ka bërë Allahu padrejtësi. Ti gjithë si njeri nga fillimi deri në fund je pronë Allahut. Allahu të bën me 1, me 2 sy, ka raste me 3 sy, ka raste pa sy hiç. E gjithë kjo domethënë është vetëm për Allahu dhe nuk pyetet për atë që bën. Sikurse një person u thash domethënë nëse ti ke një dhuratë, dëshiron të adhurosh dikujt, dëshiron të adhurosh dikujt tjetër, a mund të thotë dikush që ti pse s'më dhe mua, në një kohë që kë nuk ishte pronë e tij, as nuk e meritoi ai domethënë këtë gjëje, përkundazi ishte dhuratë vetëm prej teje. Kështu që por në Allahu subhanahu wa taala nuk mund ta kërkojë njeriu duke pretenduar që ai e meriton atë. Përkundazi lutet Allahut mëdhëruar njeriu ta udhëzojë rrugën e drejtë me mirësinë e tij. Prandaj çdo udhëzim që jep Allahu njeriu është vetëm me mirësinë e tij edhe me mëshirën e tij. Allahu shpëlojë mirë të gjithëve.